pse duhej që ambasadori Hill t'ja komunikonte këtë gjë zotit Vučić pikërisht në zyrën e tij? Mendoj që ndëlidhët me dy çështje. E para është do thotë që në një rënal shëbëat në veçanti, pra, po edhe përëndimi, po e rishprejnë të thotë për kushtimin e tyre, të themi për integritetin teritorial dhe sigurinë e Kosovës dhe të rajonit. Dhe këtë jo vetëm duke lejuar tashmë do thotë të shitjen e këtyre raketave Javelin, por në anën tjetër edhe tash lajmi më i ri është se është rikthyer Kosova edhe në stërvitjet amerikane Defender, nga të cilët ishte përjashtuar vitin e kaluar në kuadër të masave ndeshkuese që ishte bërë ndaj Kosovës. Pra këto dy lajme janë në njërën anë kjo që po e thamë që në njërën anë shëbëa po e rishprejnë, do thotë që për kushtimin e tyre për sigurinë në Kosovë dhe në rajon, dhe dyta që si pas me është madje më rëndësishme është mesajë politik që i jepët presidentit Vučić në kuptim të asaj që një loj shantajë i ti geopolitik në rajon duhet të përfundoj. Dhe në këtë drejtim kjo nuk është vetëm ndëlidhur me Kosovën dhe me veriun e Kosovës pas ngjarjeve të shtatorit në banjë, por janë edhe si pas me e veçanërisht të lidhura dhe me çështjen e Bosnjës dhe Hercegovinës dhe Republikës Sërbe atje. Dhe pam këto ditë të fundit kur edhe u përkujtu data e famshme në janarit antikushtetuse në Bosnjë Hercegovinë me një pompozitet shumë ultranacionalist pro-rus e qërë me përfshirin e Dodikut, por edhe me një loj përkraje të presidentit Vučić, me gjithë qaj nuk ishte i pranishëm, por njerës të ti ishin të pranishëm. Dhe unë e kisha lecuar edhe në këtë drejtim, që kjo më shumë se një mesaj politik da i Vučićit, dhe kjo edhe ndëlidhet me pyetjen e juaj të dytë, që është edhe në base edhe arsyja pse lajmit thuaj se ka dalur nga takimin në Beograd në përmjet ambasadorit Hill dhe presidentit Vučić, pra që kjo si pas me jenë ndëlidhet me këtë qështjën e mesajit politik që ju ka dhenë presidentit Vučić, i cili si që dhijet ka 10 vite tashmë që me pushtetin e ti bënë lojën e dyfisht të zjarëfikësit dhe zjarëvëndësit, por që muajve të fundit dhe ka rritur shantajin dhe i përëndimit, pra jo vetëm me ngjarjen në banjë që ndodhi dhe në Republikën Sërbe, por edhe tash së fundi pas protestave të opozitës kundër parregullësive zgjedhore, ku presidenti Vučić në një rënan do thotë takoj ambasadorin rus si takim të parë që në mbajtje mas vjedhjeve, ndërkash në anën tjetër, kryeministri Sërbe tha që për qështjën e protestave i mori informatët nga shërbimi rus realisht, dhe kjo ishte një shantazh i rrallës që ja bënte pushtetin në Beograd perëndimi, dhe në këtë drejtim kemi një lloj kthese apo të themi kështu të SBA-ve që tashmë duket sikur i jep mesazh presidentit Vučić që duhet ta ndalë.